askush nuk i do pritjet. Por, nga njëherë ja vlen të presësh. Pritet të gjelbër. E bukur, e ëmbël me shumë surpriza vesh. Alo Mirita. E me parë në mua lidhë. Nana po thot qysh 2 veta pas kompjuter, apo i dolet. Nga hëna në të premt, në Radio 21 dhe Televizionin 21 Plus, ju shoqëron emisioni Pritet të gjelbër. Nga ora 9 deri në orën 11.